Zgjedhjet para rëndëse. Te bën një bilancë, ku ka punuar po. Mirë fokusi për 2024-ën, ma shkak nga ajo që ndodhi për para kësa e mbledhjet qeverisë, u shkri, le themi, Ministria e Kulturës, u vendosë së bashku me ekonominë dhe inovacionin, është punuar kesh në Ministrinë e Kulturës? Unë nuk mendoj që punuar keq, mendoj që qeverit ka nevoj gjithmonë për ristrukturim në mënyrë të vazhdueshme koha kur qeverit ishin standarde statike ka përfunduar me kohën e diktaturës komuniste në Shqipëri, ndërkohë që Evropa perëndimore të themi, ose vendet demokratike të stabilizuara demokratike, e kanë pasur në mënyrë të vazhdueshme. Është thjesht një ndryshim struktural. Unë e kuptoj që është pak atipike të themi, duke pas parasysh që ministria... Një vend, sot, me një vend në Evropë që fshin Ministrinë e Kulturës? Nuk e dëgjova. Po, a ka ndo një vend në Evropë që fshin Ministrinë e Kulturës? Po, ja, do t'ju pyes, zoti Burime, vetëm për ta përmbledhur. Po, për ta përmbledhur. Po, patjetër, mund ndryshoj. Unë nuk kam parë që është si Ministria e Kulturës, kam parë që është Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Dhe ajo që po thosha unë është krejt e logjikshme të themi për sa i takon qenies side by side ose krah më krah e Ministrisë së Ekonomisë me të Inovacionit, duke pasur parasysh që teknologjia e informacionit është gjuha e shekullit 21, të cilën ne duhet ta përqafojmë. Po. Në çdo sektor të ekonomisë, por në fund fundit është detyrim ligjor dhe është e drejtë juridike e kryeministrit të vendit për të paraqitur strukturën e tij qeverisëse që ai mendon që do të jetë e përshtatshme për të realizuar atë që thashmë përpara programin elektoral të Partisë Socialiste. Një vend që nuk provon nuk di. Kështu që është herë e parë këtë kuptoj. Kemi provuar mjaft gjatë këtyre 30 viteve transicion, kemi bërë eksperimente nga më të ndryshme. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit nuk kemi pasur asnjëherë. Ta provojmë edhe këtë. Ta provojmë edhe këtë dhe keni besim, unë kam shumë besim që do të jetë një perceptim duket se pozitive. Duket se Ministria e Kulturës do të zë pak vend. Megjithatë mbetet për të parë.